e kemi një lidhje të drejtë për drejtë me Belgjikën, e kemi dëgjuesin ton të rregull Agimin, Agim Krasniqi. Gimo, mirë mëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje Robi. Qysh jesh? Përshëndetje për ty dhe gjithë Zelbroshat. A je mirë sot? Mirë. Shto si krejt botën në Zelen. Edhe sot është ditë shtunë, një tjetër ditë fundjavë në këto kohë pandemi, a? Gimo, ka po fundjavë gjithë që një animuje gjysë. Po, kalzëm të lutëm. E kem gjithë fundjavë. A ka nisa Belgjika me i hapë dyqane, me u këthy normalitetit dal nga dal, apo jo? Për zote Belgjika për momentin është kogja keqë. Okej. Me 4 maj kanë vendosë me shudë lokale do shqitore kështu, jo të mlaje me kvadratur, por shqitore të këtu që ka janë ma elementare. Të bimet e kanë shty dhe me 30 qershor, dhe me thonë të bimet e mlaje, dhe në atë kohë nuk mund më majtë dishka e malë, kështu e vente. Okay. Shkollat e fakultetet e këtu dhe në shtatori kanë shty. Këto që kanë derin 16 vjetë, si kanë këto klasën e 10, kanë me fillu prej 4 muaj. Gim, për ishët 2 qifteli prapa te atje? A i ki... Në instrument shpirtëve kam qifteli, në sonë mas pari kumë fillu me folklore, që është klasën e 6-7 shkollës fillore në Klin, në shtëpinë e kulturës e Huna Dubazinje. Okej. Që ka qenë identiteti i komunës tonë, të edhinë se na vina dytë për një komune. Po dhe sot ka zero aktivitete në atë shpit kulturës. Në fakt ajo se egziston hesh për një cijet. Ajo se e ka dhonë të mendim për me hje, ka thonë prej aty, se ajo ka qenë identiteti i Klinës. Orgjina që sot shpia kulturët aty. Të regom të lutëm... Në këto ditë pandemije, tash veçtirash edhe nësë i këthejme normalitetit të komuniteti artistik, sidomos të këngëtarët edhe muzikant, ka fillu një farë frike që mos po ndodh tash edhe me zgjatë gjatë verës, shumica e muzikantve e kanë si punë primari, jetojnë prej muzikës. Qka po flitet? Në mesin e ujë atje. Une kam kontakte me shumë misë të stratës, ashtu në kalirë dhe puna. Aha. Edhe me se cilin të folë, si në shaka, atojnë, si vjetë se zona dhe më bon e papirët me neve, nuk është ashtu, por na jenë. Ashtë e tërë bota e zëllumë dhe do të më pajtu me qka që të dojnë që ndodhë. Po, nuk do të me marrë dhe fort nga të zemre, kryesori është që ne dalim mirë për i kësaj situatë. Po, shpresojmë. Edhe në gjëmë. Okej, Gimo, si Gjelbrosh që të kemi, veç dashëm me të përshëndet, me të ru ditë mbarë edhe fundjavë të këndshme. Panim dhe, deshta një dy fjallë. Hajde. Për një, sejkë, une jetë e këtu në Ljeshtë, Belgjikës, edhe këtu kam isi me dy njerës që kanë autoritet, është Mergim Vojvoda, është mbrojtësi i djati i komtarës tonë. Okej. Dhe është Liridon Lika, është një profesor në Universitetin e Liegjës këtu. Perfekt. Janë njerës që kanë dhonë shumë kontribut, kanë rritë autoritetin e shqiptarëve këtu. Mrekulli. I përshëndet që të dë, kur do që i takon pas pandemisë. Të rojmë ditë mbarë, Gimo, edhe falënderit shumë për kohë. Falënderit, Robert. Përshëndetje edhe për jua. Tëm-tëm, Agim Krasniqi, muzikant.